Nderuar zotë kryeministër, zbashkë me komunitetin e biznesit të gjithë profileve të turizmit, këtu në qarkun e Lezhës dhe në gjithë zonën e veriut të Shqipërisë, do dolim të organizonim këtë aktivitet, i cili nuk shënon mbylljen e sezonit. Në asnjë rast nuk mund të themi që gushti është fundi i sezonit në Shqipëri, pasi historia ka ndryshuar, dhe siç mund ta dëshmojnë të gjithë hotelierët e këtij qarku dhe të kësaj zone të mrekullueshme, sezoni është zgjatur, shpresojmë shumë që të shkojë deri në tetor, por padyshim shtatori do të vazhdojë të jetë me turizëm në Shqipëri. Por e kemi organizuar këtë tur aktivitetesh dhe takimesh me këtë komunitet, padyshim për të ndarë disa data, shqetësime, problematika dhe për të kuptuar ku jemi me këtë industri e cila tashmë është në fazat e saj të para. E them me bindje që jemi në fazat e një adoleshencë aventureske në turizëm. Dhe në qovë se ne nuk kuptojmë që ky biznes është i vështirë ashtu si që është edhe shumë i bukur dhe me shumë përfitime për punësim, mirëqenje dhe për më shumë të ardhura për komunitetin e zonës dhe kudo në Shqipëri, ne nuk do të kemi mundësin që të kalojmë në një rinim më të qëndrushme në sektorin e turizmit. Në fakt, muaj gusht, pa dyshim shënon një nga ato arritjet e sezonit turistik, përsa e përket statistikave. Mendoj që duhet ta themi dhe duhet të jemi shumë të kënaqur të gjithë bashku që arritën të dalin në një rritje në muajin gusht mbi 20% të numrit turistëve tuaj që kanë vizituar Shqipërinë në këtë vit, krahasuar vetëm me një vit më parë, me gushtin e vitit 2017. Sot që flasim apo deri dje në darkë në pikat kufitare, sipas informacionit zyrtar të ardhur nga Ministria e Brendshme, kanë hyrë 1.345.000 turistë. Dhe duke menduar dhe 4 ditët që ka ngelur, mendojmë shumë që deri në fund të muajt, ne të shkojmë në shifrat e rreth 1.5 milion turistë, që krahasuar vetëm me 1.1 milion që kanë hyrë në gushtin e vitit 2017, ne të shkojmë pa frikë mbi 22% turistë të ardhur në Shqipëri gjatë këtij sezoni. Dhe në bazë të ligjit turizmit, turistë quhen ata shtetas tuaj, të cilët vinë dhe rinë mbi një ditë në Shqipëri. Dhe kjo është statistikë zyrtare, e cila na bën që të gjithëve të ndihemi mirë. Po ashtu siç e thash, përveç se të ndihemi mirë, të kuptojmë që kemi edhe shumë përgjegjësi përpara vetes, edhe në varësi të asaj çfarë presim për vitin e ardhshëm. Në fakt, në një reformë të madhe që kemi ndërmarrë për ta kthyer turizmin në industri, arritëm që në këtë vit të realizonim disa gjëra që për herë të parë realisht vjen në shina dhe mendoj që gjithë komuniteti këtu mund të shprehet për sa i përket pozitivitetit, por dhe problematikave. Arritëm për herë të parë të vendosim disa rregulla, të cilat shënojnë gjëra mbase të thjeshta që mbas disa viteve do të harrohen, por ashtu siç reforma në energji filloi me pagimin e energjisë elektrike, apo reforma në policinë e shtetit filloi me rripin e sigurimit, për herë të parë arritëm që në këtë vit të garantojmë mos derdhen e urave të zeza në det nga gjithë sistemi hotelerisë. Dhe kjo ishte një arritje e madhe. Arritëm që për herë të parë të sistemonim ashtu siç duhet zhurmat dhe oraret e muzikës. Nuk ka në gjithë territorin e vendit, në gjithë sezonin turistik, gjatë gjithë shtrirës turistike, një njeri, një subjekt që të jetë toleruar për sa i përket muzikës brenda fashëve orare. Për herë të parë, bashkitë, disa nga bashkitë, jo të gjitha, arritën ndërtojnë hartat në të cilat do ndërtohet muzika dhe do të lejohet muzika jashtë orarit të përcaktuar nga vendimi i Këshillit Ministrave. Për herë të parë arritëm që të kishim shërbim të specializuar në gjithë hapësirën e zhvillimit turizmit nga sistemi shëndetësisë. Dhe kjo ka qenë një arritje shumë e madhe e këtij sezoni. Për herë të parë arritëm që të kishim harta të mbrojtjes dhe sigurisë jetës nga mjetet lëndruese në territorin e në gjithë territorin turistik të vendit. Ka ndodhur ngjarje vjet, si vjet, jo vetëm që ishin përcaktuar, por falë Zotit nuk kemi pasur asnjë rast, jo vetëm aksidenti, por edhe anashkalimi të sistemit të kufizimit të lëvizjes së mjeteve lundruese motorike në det. Arritëm me shumë përpjekje të përbashkëta që të vendosnim në gjatë këtij sezoni një mikpritje shumë të madhe dhe mbushjen e sezonit me më shumë festa dhe aktivitete, që për cilën padyshim ndihemi deficitar dhe do të punojmë shumë që vitin tjetër të kemi një arritje më të madhe. Por e gjitha kjo nuk do të mjaftonte nëse ne nuk arrim që së bashku të punojmë qartazi që ky sezon mos jetë si një biznes i një viti dhe të mbyllet brenda aktivitetit. Nëse nuk fillojmë me gjithë të komunitet, që sot punojmë për vitin tjetër
dhe industrinë e turizmit, ta shndrojmë në industri masive, për cilën çdo ditë punohet dhe natyrisht frutet merren brenda 6-7 muajve që ne duam kemi në turizëm në Shqipëri, duke diversifikuar ofertën, duke shpërndar ofertën në shumë shumë ofertë turistike se sa ky bregdeti mrekullueshëm dhe kjo rore mrekullueshme për të kemi edhe mundësira të tjera për cilat ne punojmë sidoqoftë për turizmin malor dhe për gjithë gamën e tjerë duke futur agroturizmin, turizmin e malit, turizmin e aventurës dhe gjithë sportet e tjera të turistike, ne do të jemi përsëri në të njëjtën fazë. Ajo siç ju e keni shprehur, sfida jonë e radhës është që brenda vitit 2021 ne të sjellim në Shqipëri 20 milion, më falni, 10 milion turistë. 10 milion turistë brenda vitit 2021 është një shifër e cila progresioni matematik e realizon, por nëse ne nuk kemi një kuptim të qartë të mënyrës se si do funksionojë i gjithë biznesi turizmit, përsëri situata do të jetë e diskutueshme. Unë mendoj se me këtë komoditet mrekullueshëm që ne jemi mbledhur sot, me një përpjekje titanike të zhvilluar nga e gjithë administrata shtetërore gjatë sezonit turistik dhe padyshim jo për faktin që ështëu, por i gjithë bordi i prefektëve të vendit drejtua në mënyrë shumë rigoroze, shumë aktivitete, takime, mbledhje pune të komunitetit dhe task forces me prezencën e të komunitetit, ne arritëm të kishim një sezon të mirë administruar dhe një sezon shumë të suksesshëm për shkak të përket statistika. Në këto kushte unë doja që shumë të falenderoj ju zotë kryeministër për gjithë ato çfarë ne kemi pasur në ndërtimin tuaj për të realizuar një sezon si asnjëherë tjetër, por përsëri një sezon që vetëm është fillimi i një ere të re turistike në një Shqipëri europiane. Pari du të bëj një saktësim sepse Blendi vrapon shumë me shifrat. Objektivi është që të kemi 10 milion turist në 2025. Nëse i realizon 2021-in, malet e tua më të larta, por objektivi është në 2025-ën të kemi 10 milion turist. Dhe ndërkohë unë do doja që t'ja kaloj fjalën dy miqve që i kam njohur sot, edhe që dua t'i përgëzoj realisht, madje me shumë kënaqësi të shfrytëzoj edhe këtë hapësirë që përmes medjave të reklamoj me gojën time hotelin e tyre, Princit. Jam shumë i mrekulluar nga investimi që kanë bërë, nga gjithçka pash, por jam edhe vërtet i impresionuar nga çka dëgjova, lidhur me planet e mëtejshme, lidhur me punën e vështirë për të rekrutuar dhe për të përgatitur stafin, sepse sfida më e madhe e turizmit në fund të ditës nuk janë ngrehinat, por është cilësia e shërbimit. Dhe patjetër do të ishte mirë që të ndanin me ju edhe me publikun edhe vështirësinë e përditshme për të gjetur njerëz të gatshëm për punë. Niveli i pagave jo vetëm këtu, por në një pjesë të konsiderueshme të infrastrukturës tonë të mikpritjes është relativisht i lartë dhe përsëri ka një problem serioz që sot e ka jo vetëm Shqipëria, që është në havat e parë, por e ka dhe Malizi, e ka dhe Kroacia, gjë që e ka bërë tregun e punës vërtet shumë konkurues. Kështu që pa ju marr lejen, por kaloj mikrofonin midis ju dyve, dy lezhjan, njëri nga pukat edhe nga tropoja, llogariteni vet tani se çfarë intensiteti ka midis tyre, që reflektohet mrekullisht edhe në këtë investim. Kështu që respekte edhe për ju kaloj juve. Ndani vetë me njëri tjetër, se unë nuk vendos dot midis një pukjane dhe i tropojane. Ja, si gjithmonë pukjanët e majnë vetë fjallë.
Atëherë faleminderit, mirë se keni ardhur, se në turizëm normalisht do të thonë mirë se keni ardhur. Ndërsa por unë faleminderit kryeministrin se ka gjetë kohën. Normalisht një kryeministër në ngushtë do të ishte dikon me pushime, po themi në Karib apo dikon tjetër. Kryeministri ka gjetë kohën me ardhmë në Shëngjin dhe si duket me gjithë bregdetin shqiptar. E falenderojmë kryeministrin dhe ministrat që janë këtu. Gjithsesi ju falenderoj të gjithë juve që jeni këtu. Ky është sezoni i parë turistik për ne. Unë jam kompani ndërtimi, ju dini shumë mirë, kam 25 vjet në treg dhe këtë vit ne jemi fut në turizëm. Unë e mendoj turizmin dhe ne e mendojmë turizmin në Dalsani, e mendojmë turizmin si të ardhmën e ekonomisë shqiptare. Ne nuk kena me prodhu benza, i prodhon Gjermania, ne kena me u shërby aty në që prodhojnë benza. Kështu që unë mendoj që e ardhmja turizmit në Shqipëri dhe ekonomia shqiptare do të shkojë drejt turizmit dhe natyrisht pastaj pjesë tjera që janë mbështetje të kësaj ekonomie që unë shoh si një industri të ardhshme dhe shumë të rëndësishme për ekonominë e vendit. Tash për hallet dhe për shqetësimet që ne na kanë ndjek, pikërisht ju i dini shumë i vetë, problemi kryesor për ne është problemi i krahut punës. Këtu janë punësuar 145 punojnës, me paga që fillojnë nga 20.000 lektreja, deri në 200.000, 250.000 lektreja që është administratori. Kemi njëk të gjithë procedurën, pra kemi dalë në tregun e punës, kemi bën shpalljet, kemi bën ankandet e punës, dhe kjo ka qenë vështërësia kryesore në gjetjen e punojnësve. Dhe në gjetjen e punojnësve të kualifikuar, megjithëse ne kemi filluar 3 muaj përpara se sa të hapin sezonin, ne kemi filluar kualifikimin e punëtorëve. Pra punëtorët tonë janë paguar 3 muaj, ne kemi hapur në 1 qershor dhe punojnësit kanë filluar paguën qysh me 1 mars. Pra mars, prill, maj, ne jemi marrë vetë me trajnimin e punojnësve, duke i paguar domethënë me pagë të plotë. Sot thuhet gjithandaj se në Shqipëri nuk ka punë. Nuk e them absolutisht, nuk e them pse është sot kryeministri këtu, por e them sepse ne jemi një hall të jashtëzakonshëm gjithë ne investitorë në fushën e turizmit, po dhe në fusha të tjera. Sot papunësia në Shqipëri është zero. Unë sot në mediat sociale, unë sot në gjithë ato vende ku publikohen vendet e punës, si kompani kam mbi 50 vende pune të cilat fillojnë. Jo më pak se 60.000 lektreja e sipër, dhe është vështërësia e zakonshme në gjetjen e vendeve. Në gjetjen e krahut të punës, flasim gjithë një në krahun e kualifikuar të punës, sepse punëtor pa kualifikuar ka sa dushpër, flasim për punojës të kualifikuar. Kjo është vërtetësia jonë kryesore, e megjithatë ne periudhën e dimrit tash këtu, mendojmë ta kthejmë në një shkollë kualifikimi për punojësit në mënyrë që sezonin tjetër të hyjmë me personel më të kualifikuar. Me këtë rast unë ju bëj thirrje edhe kush don marrë me aplikue, vende pune tek Princi do ketë, domethënë shysh këtë fundi sezoni edhe deri sezonin tjetër, po shfrytëzoj edhe këtë rast që të bëj thirrje për punë. Unë ka që kisha zë tjera të thojnë. Ju falenderit, zote kryeministre, që keni ardhur disa herë në Shëngjin. Është viti parë që një gjotë era shtetë ose qeveri totale për turizmin. Unë ju përshëndes fort. Na keni mbështetur me gjithë forcën e duhur dhe ky vit ka qenë ndër vitet më të mira që un kam përjetuar ose jetuar në Shëngjin tash 12 vite me radhë në turizëm. Ka patur cilësi nga gjitha mënyrat e bashkëpunimit. Ka qenë rendi më mirë se asnjë vit. Ka qenë energjia në Shëngjin shumë mirë. Kjo fal ndoshta dhe pushtetit, ministrës edhe fjala jote që ka ndikuar shumë pozitiv. Këto tjetë i tha deda dhe normalisht ka mangësi në kualitet personëve të kualifikuar, por shpresoj që të jesim ma përpara dhe shkojmë përpara. Unë nuk kam asnjë gjë tjetër, mendoj që Rafaelës nuk i ka një asnjëherë. Dhe më thonë, unë mendoj asnjëherë. Ja, unë
Ja. Dritët nuk kanë ikur, rendi ka qenë perfekt, uji ka patur. Unë me këtë rast falenderoj edhe ministrin, se ndoshta është dora e kësaj që kanë ndërtuar këtu non-stop. Perfektin po. Ministra ka bërë punën e vet, ka qenë mënyra perfekte. Edhe një herë përshëndes fort juve që keni në dorën e turizmit dhe sidomos në turizmin e Shëngjinit. Është një arritje shumë e madhe për neve se kemi investuar dhe normal pa qenë në shtet investimet janë kot dhe shkojnë kot. Ju përshëndes gjithë vetë. Faleminderit. Përshëndetje zotë kryeministër. Ju falenderoj shumë se keni insistu që nga fillimi e në vazhdim në përmësimin e punës me operator turistik, vetëm në gjënë sot për isa që tishi ma sportiv, si do mos mas Ronald. Po gjithë si prezenca jote është jashtë zakonisht inkurajuese për ne gjithë dhe po kështu dhe ministrave që kanë ardhur pa pushim. Këtë rallë, bile insistu në të kullat e vërojtimi që ne i qushim gjëna kotë, ishe një gjëna që nga mungonte, edhe arritëm një pjesë madhe bizneseve që t'i vinim në veprim, pa mërështë se fillum si me shaka, po ju them që vetëm ke hoteli im kemi shpëtu 4 njerëzis këtë sezon. Më do meja ka ndodhë dhe në pika dhe tjera. Kështë, falë insistimi tu i falë këngulles, u bëhe mundur që ti vendosim të kula, por sigurisht e ka nevoj që të veja në një nivel shumë profesional edhe të kryot, a mënyra funksionalit tjetë maj regullë, sepse në gjithë venet europiane të bënë bashkëpunim bashkime, biznes që të zidhe të dauna funksionalit tyre. Vere prezencën e shtetit të shtuar, që realisht ka qenë e meta kryesore si në kontrolimin e territorit, ashtu dhe në zbatimin e rregullave që ne kemi pas probleme të mëdha këtu. Kolegët vënë re që puna policisë është përmirësuar dhe kjo është reale, nuk ka shpëtuar një rast, edhe një vjedhje banale, nuk ka shpëtuar këtë vit. Por sinqerisht ka prap ala shumë për bën në vendosjen e rregullit dhe në kontrollin e territorit, sidomos për punën e pronarëve tranës, është marr pasuria publike. Ne jemi detyruar të paguajmë para hoteleve tona. Unë e inkurajoj kolegun për hotelin që ka blesim, jetë është fillestar, Marku dhe unë kemi vite që operojmë këtu dhe me zi presim që të shtohet investimet si puna këti që ka bot deda, sepse japin kurajo sa ma shumë hotelit tjemi, nuk do prishim punja një tjetër, bo kemi konkurenca koha matë madhe shumë. Dora shtetit këtu ndihet shumë me një rrug të thjesht, si që bo kjo, ja u boj mundur, një investimi tjilë. Unë e di se ju keni planet të mdhaja dhe planet varen në leket, e di se, i dini dhe ma mirë se ne, halët që ka biznesi këtu dhe turizmi këtu, po ju keni edhe gjithë halët e Shqipëris, na falni se ne do t'jo përstrisim sa herë vini ato që kemi ne me rakë për vetën. Rruga hyrë se Shëngjinit, është një reklamë e keqë, është një vërtistie ma, dhe dim se u gadi u zgjidhën fillimin e sezonit, e shpresojmë që sot i vjetë ta kemi, jo, flasim për rrugën hyrësi nga Lezhë këtu, se kjo ke porti. E dim, ne i kemi ndjek dhe me zi po e presim atë rrugë, sepse ishte vërtet një prezencë shumë e keqe për Shëngjinin. Po kështu, është ba një punë e madhe me shëtitorët, është ba një punë shumë e madhe, por na e në mbledhë njërzit në qendrë, si shto ta e vëni kërtu, ka si mizat në kërcu, na e mbledhë në qendrë fare dhe nuk shpërndahet dënësia e turizmet. Ndërtimet po shkojnë poshtë në Akunja, po vinë dhe këtej, dhe si pasojë mungesës dhe zgjerimit pak të saj shëtitores, që ta shpërndajmë këtë dënësi turistike, edhe në pjesët e tjera të plajës. Ne e dim se kjo pjesë të do zhvillohet në mënyrë progresive për një eliti që ikma të zgjedhë turistike, sepse është vendi këtu që do ta sjellë pa tjetër. Po në qëpëse ju i prini me ato plane që keni, dhe më thënë duke stimulua ta njerës që do investojnë si puna e dedes për hotele pesyje, sigurisht që kjo profilohet vetë, pas ta dhe s'ka ku shkon. Tash për nartë të ranës duhet marrë një zgjidhje, sepse janë pengesë shumë serioze për planet turistike që ka qeveria. Nesë kemi e sport s'kafesh,
Na vinë skafet, kanë fillu të na vizitojnë skafet. Kanë fillu të na vizitojnë skafet, pas kanë ku të atrakojnë, nuk kanë ku të furnizojnë. Ato si e në para jashtë zakonisht mdhaja. Ka fillu një traget veproja i shega online. Ka fillu, shqyqyr që ka fillu. Inshallah bëhet premis për ta shtu ritmin, sepse tragetet si edhe në flux të jashtë zakonisht turistik, skafet po kështu. Dhe tana mundësit janë që ofësi hapni rrugën biznesit, se se janë biznesit që i bënë qeveria këto. Nuk janë investime që mund t'i bëjë qeveria, i bëjnë biznesit. Dhe mendoj se biznesit që mund të bëjnë portet e skafeve janë të shumë që e bëjnë. Unë e di se ju e dini edhe problemin e mbrojtjes nga deti. Është duke na marrë copat të jashtëzakonshme të plazhit. Deti, po na merë copat jashtëzakonshme. Unë e di se duhen lek, por shpresojmë që të arrihet me u gjetë ato lek, sepse po nuk vum ato barirat e gurve, pjesa kunës, sidomos, është në rrezik shumë serios. Me atë dy bankina që kena vënë, deti ja shtyi gati 20 metra thellë, është shtyi më tan. Kështu që me këtë zgjidhje mendoj se përfundon ai rrezik. Vazhdoj me pas unë jam dashamirës i madh i qeverisë suaj, zoti kryeministër, pavarësisht se unë jam servil, duhet të thënë ca gjëra që nuk shkojnë mirë. Administrata tatimore shpesh herë bën administrata tatimore shpesh herë bën të kundërt në asaj që thoni ju. Kështu që mos jenë më agresiv, mos na përcaktojnë përqinje, do fatëroni kaq përqind, mos na vinë atje si xhandar, ka 3-4 herë në ditë se detyrohem u marr me ata me lënë shërbimet. Që shpesh herë bëjnë eksakt të kundërt në asaj që ju orientoni e thoni. Që dakord, gjithë duhet jenë në rresht për pagu, të gjithë me 6% që ju keni caktuar për hotelet është gjynaf me diskutu, s'duhet diskutu nga kërkush, sepse taksa më të lira nuk gjem kërkun në Evropë. Unë jam prezent edhe jashtë e di shumë mirë se çfarë do thot, kështu që ju falenderojmë shumë për nivelin, por administrata nuk ka pse me sjell unin atje, sjelli ligjet e rregullave të qeverisë. Kjo skeria është një problem shumë i madh akoma dhe mungesa totale e bashkisë. Unë nuk e di se çfarë keni ndorë për bashkinë ju. Po, sinqerisht, vinë ministrat, vjen qeveria këtu disa herë, bashkia nuk ekziston. Nuk është e PS-s. Plazhi, turizmi, është i gjithë qytetarëve. Mungesa bashkisë, ne paguajmë paret për bashkinë, paguajmë shumë, dhe bashkia ka 800 punëtorë. Ose 1000 fare. Para taksat tona shkojnë me pagu rrogët e tyre që i kanë zyrat me turne. Tre turne janë për zyra. Shkojnë një palë, dy orë, pastaj këto dalin kafe, pastaj shkojnë tjerë. Unë nuk e di, a ka një kriter që duhet ketë në bazë numër popullatës, ka që punojës bashkia, apo gjithë antarët e partijës profesor, duhet shkojnë e të bëhen punojës bashkisë, sa rrita kuptoj. Faleminderit, ju kërkoj falur për zgjatje. Përshëndetje, unë jam Sokol Hoxha, i ri në turizëm, 19 vite, vitin tjetër bëj 20 vite, si tur operator, po kështu kam edhe një 10 hotelesh në menaxhim. Nuk kam më shumë se rreth 250 punojës, punësum, normalisht kualifikum. Unë përgëzoj rrallë parë kryeministin për vizitat e shpeshta për turizmin. Është hera parë ndoshta që komunikojmë drejt për drejt, por me ministrin e turizmit jemi shumë afër në komunikimin e, kisha thënë, të përjavshëm. Unë jam nga Shkodra, por jam çdo ditë nga Velipoj edhe në Sarandë, sepse kam zyrat edhe në Sarandë në Blorë. Për nëse flasim për një turizëm të qëndrueshëm, ky është viti më i mirë i Shqipërisë për tash sa vite që ne kemi turizëm, sepse më përpara kemi pas as traditas kulturë turizmi. Por nëse flasim për tur operatorët edhe hotelet e mirë fillta turistike, kanë rritje minimum 20-30%. Shqipërisë, po kështu edhe rajonit, i ka mungu një 10-15% që janë turistët individual që këta janë për shkak të krizës të përgjithshme, por ndoshta me këto hotelet e mira që kanë bërë, zotni Marko e din, por sugjeroj që të bashkëpunojnë me tur operatorët. Kryesore është të zgjerojmë sezonin turistik. Për një muaj, për dy muaj, kur riko gushti këto hotelet mushin vet, po si ti mushim hotelet që është muajin mars deri në fund muajit tetor. Prandaj ne na duhet ndoshta zoti kryeministri duhet më pa promocionin në turizm duhet jetë më i madh, pra buxheti i Ministrisë Turizmit për promocion duhet jetë shumë më i madh. Ne kemi komplet sa ka gjysa e promocionit që bën Dubrovniku vetëm, ne kemi buxhet komplet Agjencia Kombëtare e Turizmit e una. Pra duhet të rishikohet se të rritet buxheti për këtë situatë.
Po kështu duhet një bashkëpunim me shkollat profesionale. Të gjithë kemi nevojë për të gjithë hotelëria, edhe ne nuk mund të marrim frymë pa shkollat e mesme profesionale, pa zanatçit, pa ndihmës kamarierët, pa ndihmës kuzhinierët, pra ne na duhet një bashkëpunim. Po kështu e shoh shumë problematik në komplet Shqipërinë, një hallk shikohet një seriozitet edhe nga ana e qeverisë për turizmin. Edhe me thënë drejtën është unë publikisht duhet falendëruar për zbritjen e të veshjes dhe lehtësirat që marrin hotelet e kategorisë të lartë me kategori 5 yje që me këto draftet e fundit besoj çdo kush është i kënaqur. Mirë po, dhe të kisha thënë një hallk është pak e shkputur, pushtetit qendror me pushtetin lokal. Pushteti lokal është katastrofë. Më të thënë drejtën, unë flas për Velipojen. Tash 27 vite s'kan mujt me hall një lopatë asfalt. Unë nuk di si mund në për dhëna, në për plera, nuk është plerat me mlel kazanat me rregull, por komplet hapësira është ndotur. Pra, duhet më shikoj një hallk që për mua ka të mirë. Po kështu nëse flasim për infrastrukturën gjithkund, i lutem duhet me pa rrugë ku kalojnë turistat. Të turistët të duin kryesore pasortia. Se çmimet vijnë në Shqipëri sepse kemi çmime të lira. Pra duhet pasorti të ketë minimum një trotuar për me kalu kamsort edhe ndriçim. Kjo është ne e përsërisim shumë herë, po pra minimumin në vendet turistike të kemi pasorti, një trotuar edhe ndriçimin. Nuk di, vetëm unë them ju faleminderit edhe ju lutem inshallah nuk e ndaloni këtë temp edhe ritëm për të mirën e gjithëve. Faleminderit. Përshëndetje, jam Besim Gjaja, drejtuesi i hoteleve Fishta në Velipoj. Është disa ta erë që këtë vit shihem me Zotin Ministër Turizmit, interesi ka qenë maksimal dhe s'dua t'i përsëris dhe ato që sa po thanë për sigurin dhe për pjesën e shëndetësisë, sepse gjitha janë realizuar. Gjë shumë pozitive, normalisht, krahas rritjes së numrit turistëve është, këtë vit do të teksoja dhe numrin e rritjes së ditëve të qëndrimit, sepse realisht, ende jemi një vend që kemi mesatare të shkurtër për ditë qëndrimi, gjë që këtë vit është rritur ndjeshëm, ka turistuar nga vendet e lindjes kryesisht që kanë dhe qëndrim gati 3 javor, 4 javor. Dhe për sa i përket pjesës stafit, fatmirësisht hoteli on është viti dytë radhëzi që punësimin në masën 80% ne realizojmë me anë shkollat profesionale të hotelerisë dhe turizmit Tiranë. Për sa i përket pjesës stafit nuk kemi vështirësi, thash kemi bashkëpunim shumë suksesshëm me shkollën hotelerisë turizëm Tiranë, që ka na mundson që gjatë gjithë pjesës sezonit, që nga muaj 1 maj që hapim deri në fund të shtatorit, kemi staf pranishëm dhe kualifikuar. Ndoshta nuk është rasti, po kalimi i shkollave profesionale në varësitë të Ministrisë Financave ishte një hap mbrapa në krahasim me gjithë ato punë të mirë që u bë, por le të themi që frytet e bashkëpunimit me shkollat profesionale ne si hoteli kemi përfituar më së miri. Faleminderit. Mirë, shumë faleminderit të gjithëve për kontributat me opinionet e tyre. Spari përsa i përket befasis nga veshja ime, ditën kur nuk do befasohesh më nga veshja ime, dhe më thënë që unë duhet bëj pun tjetër. Se vetëm kjo, kjo është i vetëmi arktim që kam. Pjesa tjetër pastaj është puna. Së dyti, nuk jemi këtu as për të thënë që unë mbyll sezoni, sepse sezoni ju dini që vazhdon edhe për pak kohë, as për të bërë një bilanc suksesesh, por në të vërtet për të vënë disa pika mbi i, lidhur me çfarë ka funksionuar si duhet, çfarë mund të konsiderohet një sukses në këtë sezon, dhe çfarë duhet mbajtur parasysh si mësim për sezonin e ardhshëm. Për këtë arsye, faleminderit që ju vënë vizuat që kemi qenë disa herë në kontakt gjatë gjithë vitit, po të vazhdojmë të jemi në kontakt sepse pavarësisht se si mund të duket në ekran, se si mund të komentohet nga ata që komentet i kanë
si ajrin që thithin edhe që shpesher nuk e dinë se për çfarë flasin, ne mësojmë. Ne mësojmë nga këto takime dhe nga këto bashkëpresedime. Stredi, ajo që thamë në fillim të sezonit, ishte duam një sezon më të pastër, duam një sezon më të sigur, dhe duam një sezon me më shumë mundësi dhe arktim. Dhe besoj që kemi pas sezonin më të pastër, turistik, të gjithë, po themi, periudës që kur kemi filluar të bëjmë turizëm. Pa tjetër që ka akoma probleme, një nga problemet kryesore është si të intensifikojmë dhe të rrisim cilësisht bashkëpunimin me bashkitë. Juve ishit shumë kritik me bashkinë tuaj, unë nuk dua të bëj polemika me asnjë bashki, sepse dua të them dhe gjë tjetër, pavarësisht faktit që ju keni drejt në ato që thoni, sepse jeni këtu edhe unë nuk mund të gjykoj përveç se duke aprovuar atë që thatë, keni parasysh që në fazën ku jemi dhe në periudat e sezonit, kapaciteti i bashkive është po ai, ndërkohë që volumi i njerëzve dhe i mbeturinave po marrin pastrimin është shumë fish. Dhe këtu nuk mund presim që me atë kapacitet që kanë bashkitë të përballojnë me sukses sezonin pa një harmonizim me strukturat e qeverisë. Problemi është kur ka mungesë dëshire, mungesë energjie, mungesë qartësie për si bëhet kjo nga ana e bashkive, po si jemi këtu për këtë. Sidoqoftë, nëse e keni vënë re edhe nga konstatimet e vizitorëve, ne kemi bërë në vazhdimësi kontakte me turistë të grupeve dhe përkatësive të ndryshme dhe kemi pas shumë më pak ankesa për pasërtinë se sa në vitet e shkuara, ndërkohë që jemi të vetëdijshëm që ka shumë akoma për të bërë. Së dyti, përsa i përket sigurisë. Përsa i përket sigurisë, kemi sezonin turistik me shifrat më pozitive dhe në rast se nuk do të kishim atë tragjedinë e Vlorës, ku patën 8 vrarë në një masakër alucinante, do të kishim numrin më të ulët me diferencë të vrasjeve në këtë periudhë, pa llogaritur pastaj edhe faktin që kemi qenë shumë më tepër efikas, siç e tha dikush nga ju, edhe në raport me këto krimet e tjera të vogla që kanë qenë një shqetësim shumë i madh kur kemi bërë takimin e parë në fillim fare. Problemi i parë që më kujtohet që ngriti Marku dhe disa kolegë të tjerë këtu, Marku ishte aman nga na mbroni nga këta grabicit e hoteleve etj. Etj. Dhe sot konstatojmë që ky ka qenë një problem i adresuar me efikasitet. Po ashtu, po të shikojmë numrin e atyre që kanë marrë shërbime nga qendra shëndetësore, të vendosura ENKAS për të fuqizuar sistemin e mbështetjes me kujdes shëndetësor për turistët, ka funksionuar mjaft mirë. Ka funksionuar mjaft mirë. Zhurmat, besoj, është sezoni i parë ku s'kan qenë problem. Me ndonjë rast tek tuk, por ama është vendosur një orar dhe është zbatuar ai orar. Kemi një sezon ku s'kemi pas më problem mjetet e ujit futur midis pushuesve dhe kërcënuar në vazhdimësi sigurinë e fëmijëve, të notuzve kështu me radhë, sepse kanë pas zonat e tyre, kanë pas kufit e tyre dhe përgjithsisht është respektuar. Këto gjëra nuk i kishim ne. Kemi pas një sezon po ashtu me një kalendar aktivitetesh kulturore dhe sportive
në të gjithë gjatësinë e vijës bregdetare, por edhe në zona tjera më thella për te vijës bregdetare, dhe ka shumë vënd për përmirësime, por realisht ka pasur alternativa arktimi për turistët. Kështu që në këtë pikpamje, objektivat tona janë adresuar dhe mund të themi që janë realizuar një masë të arsyshme, pavarësisht se jemi ende në një fazë, po themi, kantieri në këtë aspekt. Dhe të marrë infrastrukturën, këtu plaga tjetër ishte rruga. Për arsye procedurash nuk arritëm dot ta vinim më shpejt në lëvizje, por faktikisht besoj që brenda shtatorit do të jetë përfunduar, nuk donim që të punonim në anën andej gjatë sezonit, sepse do kishim krijuar një kaos më të madh se ç'krijon rruga e prishur, dhe praktikisht hyrja në Shëngjin do të jetë normale. Ndërkohë që s'është kjo ambicia jonë. Ambicia jonë është fillojmë Shëngjin Velipojën dhe të bëjmë lidhjen e gjithë kësaj zone me Malin e Zi në një kohë më të shkurtër se gjysmore, që do thotë që të kemi mundësi që të përfitojmë nga fluksi turistik në Malin e Zi, sepse ka shumë kërkesë nga ana tjetër për të dalë këtej dhe për të eksploruar gjithë këtë pjesë të Bregdetit në periudha të ndryshme gjatë sezonit. Por jo vetëm kaq, po do të kemi edhe një shtrirje shumë më të madhe të potencialit, domthon të mundësisë për të shfrytëzuar potencialin turistik në këtë zonë. Nuk dua të ri pa e përmendur pse s'ka lidhje me turizmin, faktin që jemi tani shumë pranë finalizimit edhe të një projekti tjetër që është rruga e Torovicës, që është një gangrenë e madhe. Dhe atë besoj do ta e kemi futur në proces, edhe do ta realizojmë. Ndërkohë që do të filloj Milot Baldreni, do të ketë disa zhvillime të tjera në pjesën Shkodër Muriqane, kështu me radhë nga pamje infrastrukturës. Kemi po ashtu Thuman Kasharit. Ju po shikoni që nyja e Milotit po transformohet rrënjësisht, edhe fatikisht na është dashur ta bëjmë projektin nga e para. Dhe është një nyje ku nuk bëhet fjalë vetëm për autostradën, bëhet fjalë për 12 kilometra rrugë dytësore, në mënyrë që të jetë autostradë, se ndryshe ç'kuptim ka të bësh autostradë, dhe çdo kush që ka shtëpi në dy anët e autostradës futet në autostradë nga obori i shtëpisë. Ajo s'është më autostradë. Ajo është një korridor që kërcënon jetën e gjithkujt. Dhe na është dashur të bëjmë goxha punë me projektet, praktikisht nyja është bërë nga e para, komplet nga e para. Ndërkohë që në ato librat e propagandës figuron si punë e kryer, atë po diskutonë me ministrin më parë. Besoj që me këto zhvillime cilësore që po ndodhin, falet edhe këtyre investitorëve dhe përmes këtyre investimeve, do të kemi patjetër një rritje të rëndësishme nga i pamjet e ardhurave dhe nga pikpamja e mundësisë për të paguar. Po këtu mbetemi po te njëti debat. Këtu ankohen njerëzit për punë dhe nga tjetër ankohen bizneset se nuk gjejnë dot punëtor, nuk gjejnë dot punonjës. Pra ka një hendek midis atyre që janë pa punë, por nuk ofrojnë tek punë dhënësit atë që punë dhënësit kërkojnë, dhe punë dhënësit që duan marrin punojës dhe nuk i gjenë. Këtu në këtë hotel, nuk besoj që nëzirë një sekret, menageria ishte një zonjë e ardhur nga Amerika për të punuar menageria në hotel me një rogë më të malas e timen. Dhe
të merituar plotësisht, nuk diskutohet. Ashtu si kundër, edhe pagat fillojnë nga 400 lek. Pra flasim për paga jo të vogla, krahasuar me vetë rajonin, po të shikojmë 400, 800, e deri në 250.000 të reja. Kështu që jemi në kushtet kur duhet të bëjmë shumë, si që tha dhe zotria aty në fund, për trajnimin, kualifikimin e krahut punës. Dhe jem shumë dakord me atë që tha dhe djalin në fund, që ka nevoj për një fokus, gjithmonë më të madh, jo vetëm të shkollat profesionale, por edhe të pjesa e programeve të trajnimit. Dy gjërat fundit, pa tjetër që ne kemi nevoj të zgjerojmë sezonin. Dhe është e mundur. Dhe unë e i bindur që edhe me vazhdimin e investimeve këtu në këtë hotel për shembull, me pjesën e pishinës dimërore, salën e konferencave etj. Etj., kjo do të ndodhë. Ashtu si kundër, jam i bindur që eksperienca që po krijohet pak nga pak në gjithë të zonë të Lezhës, dhe mos haroni që Cezari ka shkruar për Shëngjirin, ka shkruar për Shëngjirin si për një liman të mbrojtur nga errët dhe nga armiku. Tjetër gjë se ju ka dalë armiku ke rëra tashti, edhe e keni armikun në çdo derë hoteli, se nuk vini dot i çadër, se shfaqet del armiku nga rëra, dhe po shikoja disa dokumenta të këtyre pronave të kthyera në rërë, ku pretendoi se dikur ishin mbjell hudhra në rërë. Ndërkohë që kam bërë gati urdhrin dhe do të hapim një proces penal për të gjithë rërën e gjithë bregut të Lezhës. Jo vetëm për t'i hequr këta pronar nga rëra, se s'ka se si t'jen pronar në rërë, me gjithë hudrat që kam pas mbjell kur si ka parë askush, por edhe për të dëshkuar ata cilët e kam bërë këtë. E i vetëmi problem që kemi pas këtë sezon, real, jam marrë dhe unë personalisht, për shkak të ankesave, ka qenë pikërisht ky. Konfliktet për rërë. Vure çadrën, zvure çadrën. Nxore kokën, nxore kokën në diell, aty ku dielli ka rënë mbi kokën e hudhrës time. Dikur. Se kur kjo, këtë e din ata të kthimit të kompensimit të pronave të kohës tjetër. Në mbyllje, dua ta falenderoj shumë për zemërsisht Linditën, sepse ne bëm dhe një ndarje patronazhesh për kujdestari të antarve të qeverisë në të gjithë vijën brejtetarë. Lindita ka mbuluar bashkë me Sonira Qadhon këtë zonë, bile edhe pushimet i ka kaluar këtu. Rregulli i qeverisë tonë është që askush nuk shkon për pushimin e shtetit, kështu që Lindita zgjodhi një nga pikat ku je vërtetësia e shtetit kur tonë. Këtu është vërtetësia e shtetit dhe merita është dy investitorëve, njëri nga Pukat i dhe nga Tropoja. Llogaritëni se sa shumë mundësira kemi ne që ta bëjmë Shqipërinë si e shtetit, nëse kemi projektet e duhura dhe zgjedhim rrugën e punës dhe jo të llafeve. Kështu që për ta mbyllur, po ja kaloj Linditës, me që është edhe si zonjë shtëpie këtu, dhe plotëson edhe kuadrin, Puka, Tropoja, Mirdita, edhe bëhet e gjitha, e kemi pastaj gjithë Lezhën plëm dorës me këto tre komponente, në kohë që Lezha ka dhe komponente tjera, ka dhe Vlonjat, logaritë. Faleminderit kryeministër edhe ministrat koleg që janë këtu, jo vetëm sot në këtë takim, por në gjithë vëmendjen e shtuar për Lezhën, për Shëngjinin, edhe me qënë se po flasim për turizmin, edhe për turizmin. Unë besoj së bashku me gjithë këta partnerë që janë këtu, po presim ato shifrat kur dalim dhe shpresojmë që Shëngjinit tjetë kampion këtë vit përsa i përket turistëve të vizituar,
Ndërkohë që unë do doja t'ju thoja një faleminderit madh në fakt në emër qytetarëve të Lezhës sepse vërtet na kanë nderuar. Jo vetëm princi këtu, por unë kam vizituar edhe hotelet e tjera, kanë qenë vërtet të përkushtuar për një shërbim cilësor, kanë investuar vetë në edhe atë pjesë të munguar nga bashkia, kanë qenë këta vetë që kanë mundësuar pastrimin, rregullin dhe shumë edhe nga aktivitetet kulturore dhe artistike. Ka qenë një jetë shumë e pasur, me shumë turistë dhe besoj që mbështetja juaj edhe puna me të vërteta dhe me rezultate do të mundësoj që Shëngjinin ashtu sikurse është ambicia jon ta kthejmë në një mod për 33-at e Shqipërisë, por patjetër edhe në një pikë destinacion turistik për të huajt. Faleminderit.